Ata njihen me termin ilegal, spion që veprojnë në maskën e punëve të zakonshme, që kur Rusia humbi shumë nga burimet e vlefshme të spionazhit pasi dhjetra diplomatë u dëboan nga vendet perëndimore. Pas agresionit ndaj Ukrainës, spionët e fjetur janë bërë të rëndësishëm për Moskën. Ekspertët që merren me çështjen e zbulimit rusi thanë zërit të Amerikës se kjo ishte rilindja e ilegalëve, me 90% të operacioneve të kryera tani nga spionët e zgjuar nga gjumi i thellë. Shëmbullimi i fundit se si kjo kategori funksionon, ishte ai shkëmbimi të pengjeve me një gusht ku gazetarët amerikanë dhe aktivistët e të drejtave ruse u shkëmbyen me një vrasës dhe spion rus. Për të mos rënë në sy, spionët ilegal shmangin zbulimin duke bërë punë të zakonshme me qëllim dhe afrimin me njerëzit, raporton zëri Amerikës. Presidenti Vladimir Putin priti në aeroport çiftin rus Artem dhe Ana Dulstev, të cilët u paraqitën si Argentinas dhe drejtonin një kompani teknologjike dhe një galeri në Sloveni, si dhe gazetarin e pavarur ruso-spanjol Pablo González, i njohur gjithashtu si Pavle Vrubstov. Në sipërfaqe, Pablo González punoi si gazetar për disa media, mes tyre Deutsche Welle dhe zëri Amerikës, duke u paraqitur si individ me njohuri në Europën Lindore dhe Kaukazet. Por në realitet, sipas kreut të shërbimit sekret britanik MI6, ai po mblidhte të dhëna për grupet e opozitës ruse dhe po përpiqej të destabilizonte Ukrainën në prag të sulmit nga Rusia.